Në bot nuk ka një organizëm më të madh të natyrës së njëjtë se sa Konferenca e Sigurisë së Mundshmërisë. Eventi që zhvillohet që nga viti 1963 në Bavaritë, Gjermanisë, është një mbledhje përvjetshme me politikanë dhe lider vendimarrës së fushave të ndryshme. Me moton paqe përmes dialogut, konferenca promovon që të ofroj platforma të ndryshme komunikimi mes liderësh dhe të zhvilloj diskutime të cilat më pas mund të çojnë në marrëveshje eventuale. Shkaku pse Konferenca e Sigurisë së Mundshmërisë është treguar kaq e suksesshme ndër vite, ka të bëjë edhe me setin e bisedimeve në tavolina takimesh. Të dizenjuara nën Chatham House Rule, komunikimi bëhet lirshëm sepse bashk biseduesit pajtohen që çfarë thon brenda takimit nuk ekspozohet jashtë. E gjithë ideja e rregullave këtu është që ka pajtim gentlemanësh, që asnjë nga të pranishmit nuk do të citohet se çfarë ka thënë brenda takimit dhe çfarë do teme që të hapet do të pranohet për shqyrtim, jo ngjajshëm me takimet formale të natyrave të tjera. Në vitin 2020 Albin Kurti mori pjesë për herë të parë në Konferencën e Mundshmërisë si kryeministri i Kosovës. Dhe për herë të parë ishte pjesë e një tavoline me rregulla të tilla. Në këtë takim ishin të pranishëm lider botëror dhe gjithashtu edhe liderët e Ballkanit Perëndimor. Albin Kurti, Edi Rama, Aleksandar Vučić, Miroslav Lajçak, Josef Borrell, por dhe shumë të tjerë kishin mundësinë të shprehnin lirshëm dhe me gjuhë më të drejtë për drejtë qëndrimet e tyre. Krejtësisht kundër rregullave, dikush nga ekipi i Kurtit kishte incizuar fjalimin e kryeministrit dhe ai u bë publik në Kosovë. Fjalimi Kurtit ishte cilësuar heroik, me që ai po u athoshte në fytyr se cili ishte qëndrimi i tij për tema të ndryshme. Për te heroizmit lokal, veprimi përbënte shkelje të rënd të rregullave të takimit dhe protokollit konferencës. Gjithsesi për Kurtin i rëndësishëm në atë kohë ishte elektrifikimi i masës në prag zgjedhjesh. 3 vjet më vonë Kurti dhe ekipi i tij e kishin të vështirë të realizonin takimet në nivelit lart. Madje ai nuk ka arritur as në takimet që ka siguruar presidenti serb Aleksandar Vučić, dhe kjo në një kohë kur Serbia vazhdon të mos i vendos sanksione Rusisë, siç ka bërë gjithë bota perëndimore. Ndërsa Vučić është takuar me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken, Kurti nga amerikanët ka takuar senatorin Bob Menendez. Vučić ka zhvilluar takim dhe me presidentin francez Emmanuel Macron, ndërsa Kurti vetëm me ministren për Europë dhe punë të jashtme të Francës. Takimi më i rëndësishëm i Kurtit ka qenë ai me kancelarin gjerman Olaf Scholz dhe me zyrtarët e Bashkimit Evropian Josef Borrell dhe Miroslav Lajçak, por këto ishin takime në vazhdim e bisedimeve për propozimin franko-gjerman. Ajo çfarë dihet me siguri është se organizimet me traditë, siç është Konferenca e Sigurisë në Mundshmëri, janë shumë strikte në respektimin e rregullave dhe protokolleve rreth të cilave organizohen takimet. Por çfarë kishte thënë Kurti në vitin 2020 në Mundshmëri që kundër rregullave deshi me patjetër ta publikoi? Në atë kohë ende ishte i freskët debati për ripërcaktimin eventual të kufive, të cilin e kishte propozuar presidenti Hashim Thaçi. Në Kosovë do të refuzoi kategorikisht kjo ide me parulla si kjo ndarje e Kosovës. Ishte krijuar dhe një version se si për këtë ishin marrë vesh kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić. Kurti kishte shfrytzuar këtë rast dhe pati deklaruar në Mundshmëri se duhet të përgatitemi mirë me principe të mira për dialogun e ardhshëm mes Kosovës dhe Serbisë. Duhet të jenë, le të themi, 3 principe në atë dialog për çëruar plagët e projektit të dështuar të shkëmbimit të territoreve. E para është s'ka marrëveshje pa dialog, e dyta s'ka dialog me harta dhe e treta s'ka harta me president sipër tyre. Në Kosovë në atë kohë kjo pritej me heroizëm. Kurti u a tha në fytyrë të vërtetën dhe perëndimorëve, ngjashëm me Enver Hoxhën në Moskë në fjalimin e 81 partive kundër revizionistëve sovjetik. Më pas kishte deklaruar se si 20 vjet më parë, gati të gjithë ju keni ndihmuar për të çliruar Kosovën nga Serbia. Tani tha Kurti atë kohë mendoi se është koha që ta ndihmoni Serbinë të çlirohet nga Kosova. Skandalet në aspektin e politikës së jashtme nuk kanë munguar as këtë vit. Një skandal banal ndodhi edhe gjatë këtij muaji, ditën e pavarësisë së Kosovës madje. Në udhëzimet e ministres Gërvalla, ambasadori i Kosovës në Tiranë, Skënder Durmishi, bëri një gabim trashanik, duke ftuar Sali Berishën në pritje të ambasadës për 15 vjetorin e pavarësisë. Me që Berisha është pallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, festa e ambasadës së Kosovës në Tiranë u bojkotua nga pothuajse të gjithë ambasadorët perëndimor, veçanërisht nga ambasadori amerikane. Mungesa e takimeve të Kurtit në Mundshmëri gjithashtu ka hapur gojën kritikëve të tij nga opozita.
Një nga më të zëshmit ishte ish ambasadori e Kosovës në Shtetet e Bashkuara, Vlora Qitaku, si pas e cilës dikur në takime të rëndësishme, ku ishte edhe Shëbaja, Kosova ishte palë dhe jo tem, sot palë është Serbia, kurse Kosova është kthyer në tem. Qitaku tha se edhe krerët e institucioneve tona sillen korridoreve për shtrënguar simbolikisht ndonjë dorë, sikur të ishin turist të interesuar për fotografi dhe jo për fajsues të një shteti që i duhej përkraja e Shëbas. Për thumbin e Vlora Qitakut, me liderët e sotëm të institucioneve të Kosovës, jo vetën që s'janë hapur dyert e reja, por kanë filluar të mbyllen edhe dyert që Kosova i kishte të hapura.